për të mirë atë gjithë me ujë edhe rrofshi e mbarsi me kafe. Sa janë dëmën për herë dytë në këshillë? Anisa. Po janë mikësë, është edhe me Shkopia. Du më thënë, 7-8 veta gjithsej. Edhe Dibra edhe Burqisa janë nësë. Kurse ju jeni prurit e reja, po me qarë rasti keni ardhë në këshillë, për shkërë, me qarë meritash? Jo, jo, se kam me këtë gocën dhe me këtë gocën që janë gocët vogla. Unë jam Greta Tanqi, me profesion ekonomistëm. A, ke marru shkollën? Pa tjetër. A, se mu duk tash, mu duk si gjimnazista. Tash janë shumë përreja. Ku përnon? Në agjensin lokale, sigurimi dhe shëqërore Burqisë. Në përnon Burqisë. Jeni grupi fesës ju? Pa. Edhe ti nga Burqisë? Po, nga Gjurisër, nga Viola Kaja, me profesion mësuese, dhe aktu e dishtu. Je mësuese? Po je me kontratë për koshme si? Po, jam me kontratë për koshme. Po t'i më figurë. Farmacist për rrëzit për shumë, që të të në qimë. Të mërë shumë të rrëzit shumë në marë, të mërë shumë. Farmacist? Farmacist. Si ndaj zonë të mërë? Mirë, mirë. Për ingërësim, kanë mërë rrëzat për që mështë, isha të mështë për kërë kërëshme. Kërë në rrëzit për halë të mërë, se në shumë që është në rrëzit për të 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 Se besonin ata, nuk e besonin. Interesant që nuk e besonin gjallë. Që nuk e besonin do rritë e 5.000 lekë në mujë. Kemi dhe Benqupin që vizituan tek fasoneria që tashmë duhet kënë vritu të pagat, nëso? I qute, tani pa, ato e marun trenimin, në? Shuesi. Tani me rrugën është komplet si me qenë në kamës. Është në kamë, po. Ose trafiku e gjitha, është në kamës. Po tafe tuneli, pasaj do janë, më shpejt do jetë në Burqisë, se kalosha një pikë të rëmës me këtë tuneli i... Me tuneli në Murisë. E qarë për e qarë. Ato aty e kërë në mundja. Po po ecën e një po? Po ecën. Do hapën për vitri? Ne duham të hapën në fund që shorë, mbaroj komplet të hapën. Edhe pastaj ngelet armatim, është besojmë që nga të torë. Po si hapje për... Jo, jo. Hapja e kam kjarë në gërmime, se në qitë problemi atë është gërmime. Po pra, armatimi dhe në vitri mbaroj? Besojmë që po. Edhe më përpara, ne themi nga tetori, po duhet themi. Për vitin e ri hapet ajo. Okej. Lese kot më bon me këto, sa dalin. Ti morëm ja 2 kohë. Dalin pa prit, po më ju hapin më përpara, për vitin e ri, që ti duhet për vitin e ri. Ajo pastaj e shkurton kurrizën fare. Gjysore, a më festa. Kisi njësi administrative lalierit përse. Do thot e i ta marrë në Burqisët në se kaca minjera aty e t'i mbajt e anë. Ndërko që Irini edhe Anisa janë të dyja nga kusha e mjekësis. Êshtë doktoresh, Irini, Anisa është prej infermier. Po Irini në kemi edhe prurje të prau të djatë për e mjekësis. E mire, paske blune, paske bëqëm, paske kaltrujt. Je kryej infermier, a? Jam A, mjeke? Êshtë mjeke. Ku që putarë të asë në gëgja? Gëgja. Edhe si... Ku që në rekonstruksion së shkejti? Përmbajnë tani të putër në konstruksion? Në rekonstruksion, po. Po të bëtë në i shtesë në gjë? Po përpozoj... Po, është... Poliklinika është në përfundime sigur, në të në që sa i përket shërbime dhe poliklinikës, kurse spital do integrohen gjithë shërbime, sa i përket pasak jesës eficiencës. Po është një projekt shumë i mirë. Ku fillon?
Besoj maksimumi një muaj, fillojmë punimet. Jam në proces vlerësimit të çfarë do bëni, si do vazhdoni operimin? Kemi një godinë do që kemi pushtatur për të bërë një pjesë shërbimeve, pastaj do kalon shërbim poliklinikës, që aktualisht e kemi brenda spitalit, do kalon godinë që është. Sa shtretë kemi në spital? Gjithsej për momentin kemi 275 shtretë. Në juve të shfrytëzimin e shtratit. Aktualisht 46%. Ska. Por që presupozohet sa i përket pastaj derisa të shkojmë në autonomi, derisa të kapim 60%, është një punë përpara, por besoj që do ja dalim. Ka pas dhe probleme me mjekët specialistë, për mjekët, ndërkohë tani për shkak të rrugës, ka unë isha me ogjertën para 2-3 javësh dhe do një vizitë spital. Për shkak të rrugës nuk kemi më probleme me mjekët specialistë, sepse vijnë punojnë, kthehen, bëjnë turne dhe natës. Do të thonë shkojnë Tiranë pa problem, ndërkohë që dipër ka qenë një pikë që të pranonin. Kemi një situatë totalisht tjetër tani. Libra ishte, të nash me të vjetë, bëjim ledhje këtu tani, kur njësësha për ti, për unë të shapo, në majhë. Ishte të kanë, se rrugë pa fund nuk baron, dhe. Nuk baron, dhe plus që ishte e vetme që kështë ngellër. Shpraj, për ishte e vetme që kështë ngellër ashtu. Edhe ishte mësu gjitha ndë ndryshë aty, më tani është edhe tani është komplet gjithë tjetër. Dhe merë mund ku të bëhet e gjitha që mbarohet tjetër. Po këtë e bërën të përshkopi, përshkopi maqëllarë. O durohen ta? Ja bërën. Durohen ta? Me gjitha të kishin të drejtë, sepse... Unë isha thënë prisë të anise. Do të bëma të lurës pa tjetër. Momeni që hapet lura këtu, dhe pastaj duhet bërë pa tjetër ajo ugrave termale, se ajo është një gjunaf shumë i madh, ajo është një Në t'i futem i linxave me një projekt mirëfil. Ajo do projekt mirëfil dhe do pa tjetë partneritet. Se ajo, vetëm ajo mund s'jeli këtu, ajo i s'jeli dhe sot. Edhe ku ishte rruga të mërshme, ajo prapë s'jeli të njerëz. Imaginot që qëfar mund s'jeli ajo, po t'a ngresh në tjetër një vetë. Se këtu, unë jam i bindë, këtu është një potencial turizmi i latash. Kini dhe pravim të Ato janë parajsë. Puna është duhet kryojnë gjithë të aksese dhe të kryojnë të shërbimet. Fillojnë agroturizmat, të filloj ketë stacionet, ketë... Pastaj gjitha shkon vetë. Keme bërë për festa muaj në fundë, sa shu shëlloj, një ishte e shërë dhe përshëtërja me retro, dhe javën më pas ishte Shëngjergjik, që u festuan në gjithë qarëko, dhe nuk ishte asë një shtrafë doshë. Dyja vjesht e gjithë Dibra. Ata janë kështu që mbliten me njëjtën si mirë. Jo, vinte Tirana, nuk ishte vetëm shumë patjetër që Tirana aty. Jo, po ardhi edhe shumë nga Tirana. Normalisht do bus nga Berat. Bus po ka plan, po janë Dibra do Berat, nuk njerëz të mos e ta. Janë Dibra do Berat, ku do janë mos të marr. Po kryeminist ne një gjë që duan. Normalisht gjithë të tjerët i gjen për gjen Tiranë. Dibra i gjen. Gjithandaj. Gjen kudo, u gaj nga Dibra. Ju kishë në halën korqa, dhe një gjithë dhe me ajë Dibra, dhe marri Dibra, iku Dibra, e marri Dibra. Maqëllara, që është fusha, është për diqeja e Dibra, që të tjetë pa ujë dhe ditës, ka të një kohë dhe prodimin e njështë dhe njështë. Pse s'ka kanale, ju? Ejo, s'ka kanale, dhe ditës është pa. Dhe janë njerëzët më punëtorë që ka kryshar, ti vi mirë, apo kesh, kujdo, si maqëllara s'ka. Është ambar, domethënë janë njerëz që çojnë trenin. Nuk janë fare kanalet, janë shkatrur komplet. Do më jap nga e para. Është shkatrur. Është shkatrur. Po, shumë kanale si kanale janë apo? Janë si gjurmë. Gjurmë janë. Po i mblesi? Po i mblesi? Ai është shkatrur. Po është aty, është, domethënë nuk e kanë. Kanale është shtëpi, domethënë nuk ka anë. E pra këtë po pyetëm, është do të më bëj projekt sa mund të kushtojë riparimin. Bëjmë projektin në disi dyshë. Do ishte një kërë. Ne me kanë spiga. Me kanal. Kanali është për shkak se si është. Kanali që vjen domo pa drenit. Sa i gjatë është? Është vetë 70 metra. Mi më dhe bodajs. Kanali është tjetra ku i si është. Ne kemi diskutuar me Fritën, do kemi një projekt së shpejt edhe që kanë në kostë. Ta u mbledh sa duhen riparu, gjithë janë ta parë. Shumë faleminderit.